Kufit e hapër nuk janë rezik për përkeqësimin e pastyres epidemiologike. Reziku kryesor është transmitimi lokal. Kështu vlerëson ministri i shëndetis Venko Filip duke qërcuar se nuk mendojnë tim byllin kufit. A i po ashtu njëftoj se nuk dhe të marrin masa reciprocitetin dhe i servis e cila ka vendosur që nga njëzë djetori kufit i të kalohet veta me test PCR negativ. Zase gëne. Për momentin jo, Mendojmë që kjo nuk përbën rëzik, edhe situatet të nishme të regonë se kufita hapur nuk janë rëzik për përgjithsimin e situatës rrëth pasyrys epidemiologike. Transmetimi lokal është rëziku kryesor dhe për këtë masat janë dimensionuar në këtë mënyrë. Ministri bërjapel që festat e fund vitit të kalohen mes familjes në mënyrë që të mos kryohen klasteret e reja, ndërsa kujtoj se nuk kanë mundësi ligjore për kontrole brenda shtepive. Njërzit nuk duhet të grupohen dhe duhet të qëndrojnë brenda familjes e tyre, qoftë këtu në qytet ose në ndonjë vilë. Pamë në rritë sociale dhe agencione se shumë të rritë duhet të largon nga qyteti, dhe kjo do në të thotë rezik për paracitet të klastereve dhe nga kjo rritë inisiativa për të ndalesë. Nuk eksiston mundësi për të hyrë në shtëpi, sepse është i garantuar integriteti në bas të kushtetutës. Kjo pjesë mbetet në ndërgjegjen e qytotarve dhe për këtë apelojmë që të respektohen masat. Në seancën e dishme të qeverisë u miratuan masat të cilat me stirash përfshin edhe ndalesën për dhënje me qira të vilave dhe kapaciteteve tjera turistike për grupim dhe organizim të festave, për shkak të festave të fund vitit dhe festave fetare. Mirë po kjo nuk përfshin edhe kërkesën për marrje me qira të vilave për antartë të vitëm një familjeje.